186 persona të infektuar me koronavirus, 8 humbje jete dhe 31 të shëruar, është bilanci për COVID-19 në Shqipëri. Vetëm 24 orët e fundit, sipas Ministrisë së Shëndetësisë, janë identifikuar 12 raste të reja me koronavirus nga 102 të dyshuar. Numri personave të prekur me COVID-19 sipas shpërndarjes gjeografike është në Tiranë me 107 raste, Durrësi me 11 raste, me 4 raste në Lushnjë, me 5 raste në Elbasan, Rrogozhina me 2 raste, Fieri me 20 raste, Kavaja me 4 raste, Korça me 12 raste, me 5 raste në Vlorë, 4 të tjera në Shkodër, 4 po në Lezhë, në Berat me 1 rast, me 2 raste në Has, në Kruj me 1 rast, në Tropoj 2 raste dhe në Puk 2 raste. Mes personave të identifikuar me COVID-19 në vendin ton, janë edhe 4 fëmijë të moshave 3 vjeç, 10, 13 dhe 15 vjeç. Të vegjlit janë kontakte të rasteve pozitive. Mjekët tregojnë se nuk kanë shenja klinike dhe ndodhen në gjendje të mirë shëndetësore në shtëpi. Ndërkohë, në 24 orët e fundit, 2 persona të konfirmuar me koronavirus kanë humbur jetën në spitalin infektiv në Tiranë. Një 85 vjeçare nga Tirana, e cila vuante dhe nga sëmundje të tjera shoqëruese, dhe një 66 vjeçar nga Fieri, po me probleme të tjera shëndetësore, i cili pësoi infarkt. Aktualisht në shërbimin infektiv në QSUT janë të shtruar 77 pacient, 5 prej tyre janë në terapi intensive.